Që ka rikë është. Zotër Jodari, pjesa parë hyrëse, fjalit e para ishin që LDK-ja që 20 vjetë ka këtë qeverisur me komunën e Podujevës. Keni 3 minuta për të replikuar, të dhënë kundër argumentet, në cila segmente keni këtë qeverisur ose mirë qeverisur. Tashi, sinqerisht të themi që 20 vite LDK-ja ka keq qeverisur, është një fyrje për qytetarët lapjan, sepse ata 20 vite nuk pas kanë ditë të votojnë. Unë them që Komuna e Podujevës që 20 vite është qeverisur mirë, andaj edhe për 20 vite rjesht e ka fituar besimin e qytetarëve dhe votuese. Edhe atë në bindshëm, domethënë ka dalë vazhdimisht ka dalë fituese. Nuk është lehtë që 20 vite të jesh në pozitë, sigurisht, sepse kërkesat dhe presioni janë të shumëta, është presion shumë i madh. Marr parasysh edhe faktin që Podujeva, si gjithë Kosova, pas luftës ka qenë plotësisht e shkatërruar. Nuk ka pas fare infrastrukturë fizike, nuk ka pas as infrastrukturë shkollore, as shëndetësore, dhe kjo për 20 vite çfarë ka bërë qeveria lokale në krye të LDK-s, sigurisht shihet sot, preket sot nga qytetarët e komunës së Podujevës, dhe kjo është një argument shtesë që ata edhe këtë herë do të dinë të vlerësojnë punët e mira që janë bërë në dobitë e tyre dhe do ta votojnë kandidatin e LDK-s, në këtë rast subjektin tim politik LDK. Tash ne jemi në fushat sigurisht edhe opozita, sepse Partia Demokratike në Podujevë gjithë këto vite ka qenë deri në këto zgjedhjet e fundit, ka qenë oponenti ynë kryesor, ka qenë vazhdimisht në opozitë, kurse në zgjedhjet e fundit nuk është oponenti ynë kryesor, edhe me numra në kuvendin komunal, tani më është vetëvendosja. Sido që tjetë, unë besoj që qytetarët kanë parasysh jo vetëm atë çfarë është bërë, por edhe si është bërë. Për faktin që për 20 vite të qeverisës së LDK-s në Podujevë nuk e kemi as një proces gjyqësor, as një skandal për as një zyrtar të lartë të qeverisë lokale. Dhe kjo sigurisht flet shumë. Dhe e dyta, po të merrni e të shihni raportet e zyres kombëtare të auditimit, do të vreni që në vazhdimsi Komuna e Podujevës ka qenë ndër komunat më të mira sa i përket raportit të auditimit, kurse në këto vitet e fundit, ta zëm vitin 2019, raporti i auditorit është i pak kualifikuar, madje edhe pa theksim çështjesh. Domthonë është një vlerësim real i menaxhimit jo vetëm të paras publike, po i gjithë procedurave të prokurimit dhe finalizimit të projekteve. Kanë mjetur edhe 15 sekonda, të t'ja kalojmë fjallën. Po, ja kalojmë. është, me thonë, këtë qeverisë që tha o fyrje për qytetarët, nuk kemi pasur skandale, u munova me përmledhë, kështu dhe se zyra auditorit e ka vlerësuar gjithmonë në Podujevën dhe se fundi me një cilësim për si është raportit pak kualifikuar. Po, është, opinioni është i pak kualifikuar dhe pa theksim çështje. Po. Ne sot të jemi para qytetarëve të lapit dhe u do të lasë hapër se nëse ka komunë në Kosovë që ka nevojë për ndryshim, është pa dyshim Komuna e Podujevës. Ne pas lufte kemi qenë parafërsisht me zhvillim nivel të njëjtë zhvillimit me Ferizajin, me Gjilanin, me Pejin, me Gjakovën, sot Komuna e Podujevës on klasë para qytetarëve në çfarë gjendje është. Ne jemi në gjendje jashtëzakonisht të rëndë. Bizneset tonë kanë ikë, ekonomia jonë është në një gjendje të rëndë. Skandalet në komunën tonë nuk kanë të ndalur, do qytetarët nuk kanë qenë të trajtuar njëjtë. Për çfarë skandale vëllë? Është fjala për skandale do të ndryshme të cilat kanë bëjnë me fushën e prokurimit, ju e dini që ditëve të fundit kanë qarkulluar. Zoti Rudari tha nuk kemi pasur skandale, nuk kemi pasur procese gjyqësore. Sigurisht ju mediat do ta dini. Jo, mediat e dinë, kemi pasur inqizimet që në komunën tonë do të zyrtari i prokurimit ka dalë në kafe, të i lutë të kërku prej qytetarëve që prej kompanive që të tërheqin nga tenderët, mendoj se tenderët komunën tonë kanë qenë të montuar, se sa kanë qenë të montuar tenderët në komunën tonë, unë e të afrej vetëm një rast, kompania që fitoj 27 tender për 20 muaj.
Nëse kjo është në rregull, unë besoj se qytetarët e komunës Podijevës e shohin. Ne nuk e kemi vetëm një kompani në komunën e Podijevës. Qysh mo të invituar 27 të nderë për 20 muaj vetëm një kompani. Pastaj, prokuria ka ngrit akuzë ndaj shefit të personelit në Podijevë, sepse ka largu një punëtor dhe edhe pas vendimit të gjykatës, punëtorja në fjalë nuk ka mund të kthehet në vendin e punës për arsye sepse as vendimet e gjyqit në komunën tonë nuk kanë kryer punë. Mendoj se komuna e Podijevës ka bërë një diskriminim. Në komunën e Podijevës nuk kanë qenë qytetarë të trajtuar barabartë. Në komunën e Podijevës njerëzit ka mund të më hyjë në punë vetëm se kanë qenë anëtarë të Lidhjes Demokratike të partisë në pushtet, dhe kjo ka qenë plotësisht e padrejtë. Andaj mu për këtë arsye mendoj se duhet të bëhet ndryshimi në komunën tonë për të hapur mundësi qytetarëve, për të dhënë mundësi meritokracisë, për të dhënë mundësi të rive të shkëlqyeshme që ka komuna jonë për të dhënë kontributin në komunën tonë dhe për të mujtë më ecë në drejtim të zhvillimit dhe për të zënë vendin e vetë komuna e jonë vendin që meriton në mesin e komunave të mëdha, një komunë me 89.000 banor, meriton do thotë të ketë një ekonomi më të mirë, një arsim më cilësor, shërbime shëndetësore më të mira, dhe në këtë drejtim besoj se ne qytetarët e komunës sonë mund të gjejnë zgjidhje në programin që kemi ofruar për që ja përgjigje për gjitha çështjet që kemi do thotë detaju, për gjitha fushat, për gjitha sferat që qytetarët e komunës sonë kanë mbetë mbrapa raport me qytetarët e gjitha komunave tjera. Sa i përket respektit për qytetarët, mendoj se me punën time e kam dëshmu në të gjitha kohrat se kam treguar respekt, kam qenë në ditë mira, në ditë vështira me ta, kam qenë edhe para lufte, edhe gjatë luftës pjesëtar i ushtrisë kombëtare të Kosovës, por në ndërtim